Qeveria kineze po monitoron gjetjet e shkencëtarëve dhe ka urdhëruar që botimi i çdo pune kërkimore të miratohet së pari nga një strukturë e re e menaxhuar nga kabineti i Kinës në ndërtimin e drejtpërdrejtë të presidentit Xi Jinping, sipas dokumenteve të brendshme të marra nga Associated Press. Nga Tajlanda në Brazil, shkencëtarët në të gjithë botën kanë kërkuar origjinën e virusit tek burimi i tij i mundshëm, lakuriqtë e natës. Gati 2 kilometra larg Wuhanit, lakuriqtë e natës banojnë në një labirint shpellash nëntokësore gëlqërore në provincën Yunnan në Kinën Jugore. Fshatarët thanë se në ndërtimin e një murgu budist, shpella ishte përdorur si një vend i shenjtë. Kontaktet e tilla mes lakuriqve të natës dhe njerëzve që luten në shpella, në gjuetji apo në miniera i alarmon shkencëtarët. Kodi gjenetik i koronavirusit është shumë i ngjashëm me koronavirusin e lakuriqve dhe shkencëtarët dyshojnë se COVID-19 kaloi tek njerëzit nga një lakuriq nate ose nëpërmjet një kafshë ndërmjetëse. Jona Mazet është profesore epidemiologjisë dhe ekologjisë së sëmundjeve në Universitetin e Kalifornisë, Davis. The most likely evolutionary host of SARS coronavirus 2 is a small bat. Bartësi më i mundshëm evolucionar i koronavirusit SARS-2 është një lakuriq i vogël. Këtyre lakuriqve të natës u pëlqen të jetojnë në shpella, por ata jetojnë në të gjithë pellgun e Kinës dhe në Azinë Juglindore. Sot zona në Yunnan vëzhgohet nga afër. Agjentët e sigurisë ndoqën ekipin e Associated Press në tre vende dhe u ndaluan gazetarëve të vizitonin shpellën, ku studiuesit identifikuan lakuriqtë të natës përgjegjës për SARS-in. Fshatarët krijuan një bllokadë në rrugë. The politicizing and the nationalizing of this health problem. Politizimi dhe shtetëzimi i këtij problemi shëndetësor kanë ngritur pengesa të mëdha për këtë bashkëpunim. Gjuetia e fshehtë për origjinën e COVID-19-s në Kinë tregon se si qeveria është përpjekur të marrë kontrollin. Kërkimi filloi në tregun Huanan të ushqimeve të detit në Wuhan, një kompleks i gjerë ku u zbuluan shumë nga rastet e para të koronavirusit tek njeriu. Në mesin e dhjetorit të vitit kaluar, shit si Yang Dafa vuri re se njerëzit po smureshin. Nuk than asgjë, e mbyllën natën pa njoftuar. Nuk mund të futeshim brenda, nuk mund të merrnim sendet tona. Pastaj të gjitha u dogjën, të gjitha gjërat në kioska. Qeveria e mbylli të gjithë qytetin. Zonja Mazet thot se mungesa e bashkëpunimit midis shkencëtarëve kinezë dhe atyre amerikanë ishte një zhgënjim. Ajo tha se të kuptuarit e ndërveprimit mes lakuriqve të natës dhe njerëzve është thelbësor për të shmangur një val tjetër të përhapjes. If we want to keep this from happening again, we have to understand. Nëse duam që kjo të mos ndodhë më, duhet të kuptojmë marrëdhënien virus-pacient mjedis, në mënyrë që të ndërmarrim hapa për të parandaluar që këto gjëra të ndodhin përsëri. To prevent these things from happening again. Thot zonja Mazet.